I hyri në obor. Por nga shtëpia e Xhevat Nuës, mysafiri i paftuar Islam Selimi nuk doli pa një plumb. Në fakt, pas një përleshje verbale e fizike, ky i fundit u plagos nga i pari. Për ngjarjen që zuri vend në komorant të Drenasit është deklaruar djali i Xhevatit Gjergji. Rreth orës 20 në mbrëmje është futur në oborrin ton me vetur Islam Selimi. Me njëherë pas ti ka ardhur dhe babai im, Xhevat Nuha. Selimi me vete kishte marrë një shufër të hekurit dhe pasi e ka shar babain e ka goditur edhe me shufër. Ndaj kësaj ka reaguar prindi, i cili në përpjekje të vetëmbrojtjes e ka plagosur të ardhurin. Ai shton se e ndihmuan të plagosurin. Ne si familjar pasi e kemi qetësuar situatën, ja kemi dhënë ndihmën në parë Islamit dhe pastaj e kemi njoftuar policinë. Sipas Gjergjit, deri te incidenti ka ardhur shkaku i një obligimi financiar që i ati i tij i kishte të Selimit. E vetë Selimi, që është vllai i deputetit të vetëvendosjes Recep Selimi, ka shprehur keqardhje për ndodhin, duke shtuar se nga ky incident ka marrë vetëm një lëndim sipërfaqor dhe një ditë më pas i është kthyer punës normalisht. Mbrëm ka ndodhur një incident pas një mosmarrveshje me Xhevatin, me të cilin kemi qenë shok. Incidenti ka ndodhur pas një mosmarrveshje të momentit. Më vjen keq për gjithçka ka ndodhur. Më vjen keq edhe për familjet tona që janë traumatizuar dhe po ashtu më vjen keq që kjo është bërë temë në opinion. Se Islami është shëndosh e mirë shihet edhe nga një video të publikuar gjatë ditës nga vëllai i tij Ramadan Selimi. Sepse Islami është shëndosh e mirë në shtëpi. Vetë Selimi ka bërë të ditur se me rastin do të merren organet e drejtësisë, ndërsa në policinë e Kosovës rasti është cilësuar si tentim vrasje dhe të dyshuarit që u prangos në vendin e ngjarjes i është konfiskuar edhe arma.